Studitë më shumë për rritjen e ndërmjetësimit të dhunës në familje, duke treguar një rritje të ekonomikës së shoqërisë për sa i përket ligjit të dhunës në familje dhe mbrojtjes që ajo ofron. Me mbështetjen e organizatës Refleksione, financuar nga Ambasada e Gjermanisë dhe Bashkia Roskovec, ne punojmë vazhdimisht për rritjen e këtij sensibilizimi. Nëpërmjet këtyre dy produkteve rrisim ndjeshëm ndërgjegjësimin për parandalimin e dhunës ndaj grave. Mesazhi im si grua vjen për të gjitha gratë dhe vajzat. Denonconi, mos e pranoni dhunën, edhe nëse gaboni. Dhuna nuk është zgjidhja. Ju nuk e meritoni atë. Mesazhi im si nën vjen për të gjitha nënat. Mos e pranoni dhunën. Mos pranoni që fëmijët tuaj të shohin ju të dhunuar. Mos heshtë kryezërin.